Jemi kthyer në pjesën e dytë, ndërkohë që Shqipëria ka mbërritur në stadium, është aty autobusi sapo është futur në Düsseldorf Arena, aty ku do të luajë përballë përfaqësueses të Spanjës për të ulur sipas në grupin B, ku të gjithë ne presim edhe një rezultat pozitiv, jo surprizë, sepse sigurisht kemi treguar që ndaj Kroacisë mund të matemi mjaft mirë edhe me ekipe që janë realisht po themi të suksesshëm dhe historik në kampionatin evropian, por dua të shkoj menjëherë tek Enrico Gabaj, me cilin dua të flas për formacionet e mundshme, sepse me sa duket Enrico, përveç atyre që ne kemi përgatitur si formacione tip, edhe ka dalë formacioni aktual. Sigurisht ne në fakt kemi diskutuar ose më saktë për gjatë gjithë këtyre orëve janë përfolur sa i përket formacioneve të mundshme, ashtu siç është diskutuar dhe nga vetë trajneri Luis de la Fuente, i cili pritej të vinte me ndryshime, duke u bazuar në këtë vendosje i vetmi i konfirmuar nga formacioni titullar do të ishte Laporte, me në port Raja, Navas, Vivian, Grimaldo, Laporte në mbrojtje, Merino, Zubimendi, Olmo në mes fush dhe Ferran Torres, Oyarzabal dhe Hozelu në majën e sulmit. Në anën tjetër tek Shqipëria, edhe pse është një formacion që do të ketë ndryshime ditën e sotme, me Strakoshën në port i konfirmuar, një paraqitje ose më saktë dy paraqitje shumë të mira të tija, me Hysaj Mitaj nga Kraut, Gjimshiti nga jetin në qendër të mbrojtjes, me Treshen Ramadani, Laçi Aslani dhe Bajrami e Broja nga Kraut, me Manaj në qendër të sulmit. Sigurisht nga momentin moment do të konfirmohen dhe formacionet e të dyja skuadrëve, por paka shumë duke parë zhvillimet e fundit, këto janë formacionet e mundshme, por jo ato të konfirmuara siç dihet. Po, Enrico, formacioni zyrtar tashmë ka dalë, Erjon? Kemi formacionin zyrtar të Shqipërisë, që është i njëjtë. Pikrisht ai na intereson. I njëjti i formacionit me Kroacinë, rreshtimi 4-3-3 me vetëm një ndryshim që në vend të Elsejt Hysajt luan Ivan Balliu. Ndoshta Silvinho ka zgjedhur të ulë Hysajt në stol edhe për të kënaqur thirrjet e tifozëve gjatë këtyre dy ndeshjeve, por edhe për t'i dhënë mundësi Balliut që realisht jo vetëm se përballet sot me kundërshtar të cilët i ka pasur shpesh në kampionatin spanjoll, por realisht e meritonte shansin e tij pasi po bën mjaft mirë tek Rayo Vallecano prej disa sezonesh, një titullar i padiskutueshëm që më në fund ka shansin të japi kontributin edhe ai në kampionat evropian me fanellën kuqezi. Pra i vetmi ndryshim do të jetë Balliu në krahun e djathtë. Pjesa tjetër janë të konfirmuar të gjithë futbollistët që ishin titullar ndaj Kroacisë, me Treshen, Aslani, Ramadani, Laçi në mesfush, Nedim Bajrami që aktivizohet sërish si sulmuesi majt, Jasir Hasani sulmuesi krahut djathtë dhe Rej Manaj në qendër të sulmit. Sa i përket Ivan Balliut, a mos ndoshta është hedhur në zjarr? Ka një shprehje figurative, pra, është futur titullar në ndeshjen më të rëndësishme të grupit? Sigurisht dikush mund të thotë që më e rëndësishme ishte ajo me Italinë, por tani neve na duhet patjetër fitoria. Po presioni është i madh, por pjesa dërmuese atyre kundërshtarëve janë në kundërshtarë me të cilët Balliu përballet çdo fundjavë në kampionatin spanjoll. Janë futbollistë që luajnë me skuadrat Real Betis, Athletic Bilbao e të tjerë me të cilët Balliu është përballur, nuk ka më asnjë lloj impresioni. Ndryshe do të ishte me një tjetër futbollist që luan për herë të parë kundër këtyre emrave të mëdhenj. Balliu nuk ka asnjë lloj impresioni dhe kjo mund të jetë edhe një armë plus, domethënë, i njeh shumë mirë cilësitë e tyre, di armët më të forta, po themi të gjithë secilit dhe më të doptat, dhe të shpresojmë që kjo të shërbejë për mirë. Për më tepër, nuk mund të themi që po e hedh në zjarr pasi Balliu është kandidat në stol edhe për faktin që Hysaj ka tashmë një leadership caktuar, është një futbollist që jep kontribut prej vitesh, por në çfarëdo lloj rrethane duhet të themi që Balliu ka merituar të luajë shumë më tepër se sa ka luajtur tek kontarja shqiptare. Për atë që ka treguar te klubi i vet për vazhdimsin, atje ka merituar shumë më tepër. Por për vetë faktin që ka pas Hysajin përpara që jo vetëm në fush, por edhe në dhomat e shveshjes është një futbollist me peshë, është një futbollist që është prej më shumë se 10 vitesh në kontare. Kjo ka bërë që Balliu të marrë më pak minuta se sa realisht mund të ketë merituar. Shkojmë tek Enrico. Balliu në formacion, Enrico. Një lëvizje duke termal që trajneri ka preferuar, le të themi kështu, një lojtar që e njeh mirë kampionatin spanjoll, edhe pse të luash në një ligë të tillë detyrimisht nuk të jep ty të drejtën se mund të jesh më i mirë se shoku i skuadrës dhe njohës më i mirë i saj. E konfirmoi përballja me Italinë, kur ne kishim mjaftueshëm lojtar nga kampionati italian, por nuk është se arritëm të merrnim një rezultat pozitiv. Gjithsesi është një lëvizje, besoj e drejtë nga ana e trajnerit, nuk mendoj se ka lidhje me kritikat që kanë qenë ndaj Elsejt Hysajt, por them se për këtë pjesë, por mbi të gjitha për mënyrën se si ndoshta pritet që të luajë trajneri Silvinho, ndoshta do të preferoj daljet nga krahët, megjithse në ndeshjen me Kroacinë më së tepërmi
ishte pikërisht hysaja që u pa si në shënjestër të kroatëve, madje edhe në golat e realizuar, nëse jam konkret në atë që them, ishin të dy gola që erdhën në zonën e mbrojtësit Shkodran. Prandaj, lëvizje të tilla ndoshta kanë ardhur në krahasim me kundërshtarin nga ana e trajnerit Silvinho, edhe pse nuk është se i ka preferuar shumë ndryshimet rrënjësore, le të themi, përgjatë këtyre tre ndeshjeve. Atëherë ecim me statistikat e radhës, çfarë ka bërë Patrik Schick në këtë kampionat evropian, Enrico? Për të ndjekur në fakt statistikën e radhës, Patrik Schick sa i përket golave në kampionatin evropian ka arritur, mund të themi, të lërë ose më saktë të shumë pranë Michel Platini. Patrik Schick në 7 ndeshje ka arritur të realizojë 6 gola ose 0.86 gola për ndeshje, 1.8 gola për ndeshje është Michel Platini. Në 5 ndeshje ka arritur të realizojë 9 gola, ndoshta diferencat në emra janë në karrierë edhe në shumë aspekte tjera janë shumë të mëdha, por Schick është një lojtar, le të themi, nivelit mbi mesatar që po paraqitet mirë. Dragan Zajc 0.8 gola për ndeshje, në 5 ndeshje ka arritur të realizojë 4 gola, por kur vjen puna tek rëndësia për skuadra specifike, ndoshta për vetë check-in, Schick është lojtari më i mirë i tyre dhe lojtari më decisiv. Ndërkohë le të flasim për statistikat e Kuqezinga. Për të kaluar tek statistikat e kombëtares shqiptare, ju e përmendët pak çaste më parë teksa flistin për Mamar Dashvilin, tek pritjet apo më saktë tek paraqitjet e këtij kampionati evropian, të përmendët dhe nënvizuat emrin e Tomas Trakoshës, 11 pritje ka arritur të realizojë keqardhje, në fakt Ermal që nuk është tek lista e portierëve që nuk kanë pësuar deri tani, dhe kjo është një statistikë vërtet interesante. Unai Simon ishte ai një prej portierëve i cili nuk ka pësuar gol deri më tani, por Florian Ita gjithashtu dhe kryesuar nga Gjorgi Mamardashvili i Gjeorgjis. 11 pritje për Tomas Trakoshën e bëjnë ndër portierët më të mirë, më deciziv, por njëkohësisht japin dhe të drejtë trajnerit Silvinho sa i përket vendosjes, sa i përket përzgjedhjes të bërë. Ishte shumë në balotazh, le të themi, me portierin Berisha. Të dy kishin shumë dëshirë pa luajtur, 12 radhazi pa u aktivizuar Berisha, diçka më pak Tomas Trakosha, por ishin dy zgjedhjet kryesore dhe duket se Trakosha ja ka dalë që të jetë edhe më mirë ndoshta në krahasim me Berishën, edhe pse nuk e pam në fushë të fundit. Ndërkohë që sa i përket Mario Mitajt, Mario Mitaj po ashtu ka arritur të lërë gjurmë në ndeshjen e parë, le të themi, nuk ishte ai Mitaj që ne kemi parë, duke parë dhe se si shkon ndeshja dhe presionin e kundërshtarit, por nga ndaj Kroacisë ishte një ndeshje më e mirë e tij sa i përket interceptimeve. Të vjen keq që nuk kemi një lojtar në krye në të gjitha statistikat, por jemi mes më të mirëve, Bio me 6 interceptime, Akajdin Turku me 6, Mitaj 7 dhe Shutalo me 10. I kombëtares kroate paraqitje shumë pozitive në të dyja ndeshjet, diçka më mirë në atë ndaj Shqipërisë, arriti të largonte disa nga aksionet dhe përthyer disa aksionet kuqezive, por ne na intereson emri Mario Mitaj që ndoshta mund të kemi një rekord në vijim nga ana e tij. Mirë, do të vazhdojmë diskutimin tonë me Herjon Halilin. Nga do që të hedhësh syt, lojtarët e kombëtares tonë janë pjesë e statistikave. Ndoshta jo gjithmonë të parë, sigurisht që atë çka ka bërë Nedim Bajrami, unë nuk e di se sa kohë do duhet kalojnë që një lojtar tjetër të shënojë një gol për 22 sekonda, por realisht Mitaj, Strakosha, Gjimshiti gjithashtu Ajeti kanë qenë lojtarë cilët kanë spikatur në pozicionet e tyre. Në fakt, teksa po shihnim dhe shifrat e Michel Platini, 1.8 gola për ndeshje, besoj që në fazën finale. Besoj që Platini dhe Nedim Bajrami do jenë emrat që do rezistojnë më gjatë tek këtë rekord. Është vërtet, më pëlqen krahasimi. Duket e vështirë që dikush tjetër të arrijë të shënojë më shpejt se sa Nedim Bajrami. Okej, historia e futbollit na ka mësuar edhe me gola brenda 10 sekondave të para, por këtë e ka bërë Roy Makaj për 10 sekonda, 11 sekonda në Mosgaboj, por nuk e di nëse në një kampionat evropian dikush tjetër do ta bëjë diçka të tillë. Kam përshtypjen që këtu niveli është shumë i lartë, përqendrimi është maksimal dhe kam përshtypjen që do të jetë shumë e vështirë për vitet tëra që emri i Nedim Bajramit të zbresi nga kreu, sepse në podium do mbetet pa tjetër për, po, absolutisht, për shumë edicionet të tjera. Kujtojmë që një gol të shpejt realizuan edhe Belgët në ndeshjen e dytë ndaj Rumanisë në 73 sekonda. Gjithsesi, 73 me 23 është janë 50 sekonda, është po thuaj se një minutë. Në atë hapsirë, 23 dhe 73, jam i sigur që po të futemi në historik, gjem dhe shumë golat tjerë në dërmjet. Absolutisht. Në shpetë se 23 duket diçka e pamundur, pasi tash, janë ndeshjet në dhaku, gjithë futbolistët hynë me përqendrimin maksimal. Ndërkohë që ne përmendëm Balliu në momentin që ju zyrtarizuat deformacionin, që është një lojtar i cili i njeh mirë spanjollët. Por dhe Reymanaj ka kaluar një periudhë aty në futbollin spanjoll, sigurisht me Barcelonën e dytë,
me skuadrën B, por kam përshtypjen që mund t'i zgjohet ndonjë reminiscence e të kaluarës. Ka luajtur titullar edhe në Segunda Divizion, tek Barcelona është stërvitur edhe me ekipin e parë, madje ka luajtur edhe disa miqësore vere atje. Sigurisht që Mana është një futbollist shumë cilësor që problemet kryesisht i ka pas problemet të moshës, le të themi, të adoleshencës që nuk ka arritur të bëj karrierën që duhet, pasi që në moshën 18 vjeçare ka debutuar tek Interi dhe është diçka jashtëzakonisht e madhe kjo për një futbollist shqiptar. Është një futbollist i rritur në akademitë më të mira, në klubet më të mira, i trajtuar shumë mirë qoftë në aspektin fizik, në atë taktik dhe tashmë që ka gjetur edhe pjekurinë e duhur psikologjike, po tregon cilësitë e veta në fush, po kalon një formë shumë të mirë në kampionatin turk edhe me kontaren në ndeshjen me Kroacinë u pa që të përdori shpesh jo vetëm fizikun, por edhe zgjuarësinë për të fituar shumë dy luftime. Ndoshta jemi atë me atë keqardhje. Edhe goli që realizoi, më falë që të ndërpres, që realizoi Qazim Laçi erdhi fal, pa i hequr asgjë asaj çka bëri Laçi, fal lëvizjes së Manaj që krijoi hapësirën të cilën e sulmoi pastaj Qazim Laçi. Po patjetër, në tërësi ndeshja e Manajt ishte shumë pozitive. Thashë vetëm gjë që mund të kemi pak keqardhje është që ndoshta Silvinho mund ta kishte larguar pak më shpejt nga fusha pasi u pa qartë që mbas minutës së 60 ishte i konsumuar, por ndonse me ato pikat e fundit të energjisë ishte gjithmonë aty gati për të hyrë në çdo dy luftim. Është një futbollist që vjen në moshën në pjekurinë maksimale. Pjekuria e futbollistit në përgjithësi arrihet rreth moshës 27 apo 28 vjeçare dhe është gati për të dhënë kontributin e vet. Silvinho i ka besuar sërish, ndoshta këtë herë për të befasuar Spanjën në 20 minutat e fundit me dy futbollistë të shpejtë si Broja dhe Arber Hoxhaj, edhe për këtë të fundit duhet të themi fjalë të mira, ka ardhur dy herë nga stoli dhe ka treguar që ka shpejtësi, cilësi, dinamikë, ka dhënë një tjetër ritëm lojës së skuadrës. Kështu që ndoshta edhe këtë herë Silvinho ka besuar që të shkojë me këto futbollist nga minuta e parë të dy luftoj me spanjollët dhe ndoshta në ato momentet e fundit kur edhe spanjollët të jenë një çik më të relaksuar, ta kemi mbyllur atë ndeshjen e vet, po themi edhe të mendojmë të rrojtë energji, të godasim me dy futbollist të shpejt. Shpresojmë që planit i shkojë mirë dhe të marrim rezultatin që duam. Mirë, do shkojmë tek Enrico për të fundit herë në mbrëmjen e sotme. Cila është situata në grupin B pas dy ndeshjeve të para? Vetëm për të përpara se të kalojmë normal, kishim një parashikim shumë të saktë të Spanjës për të bërë konfirmimin me atë çka ka nxjerr kombëtarja spanjolle, duket se siç dhe ne e kishim përgatitur orë më parë ndoshta, Laporte ishte i vetmi lojtari i konfirmuar sa i përket 11-s, pjesa tjetër ishin të gjithë lojtarë të rinj duke treguar që Luis de la Fuente me sa duket e mban fjalën, por nuk e dim nëse ka gjak shqiptari. Gjithsesi, grupi B, Spanja në krye, Italia, Shqipëria dhe Kroacia, 6 për pik për spanjollët, një gol avarazh plus 4, 3 Italia, 1 Shqipëria, 1 Kroacia, në rast fitore megjithëse ne mbetemi ose do të kërkojmë vendin e tretë, pasi në vendin e parë do duhet të kemi një lloj varësie nëse mund të themi nga Italia që në rast fitore do të shkonte në kuotën e 6 pikëve, por pa e rrezikuar Spanjën e cila e ka siguruar vendin e parë. Këtu kemi rezultatet: Kroaci, Itali luhet paralelisht me ndeshjen Shqipëri-Spanjë. Mbetet për të parë dhe urojmë në një fitore të kombëtares kuqezi. Formacionet e Spanjës pavarësisht se është ai formacion që ju analizuat pak, mund ta konsiderojmë i dyti, por nuk është se të jep shumë shpresë për të provuar që patjetër mund të marrësh fitore, por urojmë maksimumin nga kombëtaria shqiptare. Faleminderit Enrico, për ta mbyllur Erion, Kroaci-Itali, një rezultat, jemi në fundin e kohës. Atëherë duket e çuditshme për Italinë që e nisi kaq mirë Europianin dhe tashmë do të duhet luajë ndeshje vendimtare. Unë e shoh shumë të vështirë pasi Italia ka treguar vitet e fundit që nuk diti nxjerrë këto ndeshje vendimtare, këto ndeshje me presion, është eliminuar nga Gjermania, kështu që jam pesimist për Italinë. Besoj se nuk do shkoj për te barazimit. Nuk e di sa do t'i shërbej më pas, por nuk besoj se do shkoj për te barazimit me Kroacinë. Mirë, unë falenderoj që ishe në Max Euro 2024. Faleminderit. Ishim me kolegun ton nga supersport.al Erjon Alili dhe gjithashtu Enrico Gabajn. Kemi patur një lidhje të drejtë për drejtë nga fanzone në sheshin Skënderbej me Anila Kolgjinin. Ky ishte Max Euro 2024 edhe për sot. Do takohemi sërish nesër në të njëjtën orë. Deri atëherë, mirupafshim.